cila është ajo balancë që duhet të ruajmë për fituar edhe në jetën e kësaj bote edhe në jetën e botës tjetër. Ne e dim shumë mirë që dynja e thotë nuk ka vlerë, por duhet të punojmë fort për vete, për të mbajtur familjen. Doja një këshill për këtë balancim. Shumë pyetje e bukur. Faktikisht ne jemi mësuar që kur flasim për dynjan, mo janë nxim dynjas, e dynjaja, e dynjaja, e dynjaja, e dynjaja. Thotë njeriu, kot që jetojmë në këtë dynja e erëse, kjo s'ka lidhje. Pa faktikisht e vërteta nuk është kështu. Ndonjëherë flitet në këtë gjuhë me kuptimin e shkëputjes së njerëzve nga varësia që kanë krijuar me këtë botë dynjaja, ose nga që njerëzit po sakrifikojnë edhe ahiretin në emër dynjas, po sakrifikojnë fenë dhe besimin e tyre në emër dynjas, po e se dynjaja është kaq e errët dhe kaq e keqe, kaq e nxirr, faktikisht jo. Sulejmani alayhiselam, çfarë ka qenë? Çfarë ka qenë Sulejmani? Ha? Përveç se profet. Mbret. Pra profet mbret. Si ka mos i dhe profet dhe mbret? Mbret, mbretninë e Sulejmanit se ka gëzuar njëri mbas tij. Që do thotë mbretëria e Sulejmanit ka qenë e hatashme. Dhe profet burri i ujit, alayhi salatu wasalam, Allahu na bashkofton në xhenet. Që do thotë nuk kanë, nuk bien ndesh. A themi një kush është më i miri në këtë ummet mbas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Mbas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vjen kush? Ebu Bekri. Ebu Bekri ka qenë kështu leckaman? Ka qenë i vobekt, dilte lypte rrugëve apo ka qenë sa robër ka liru Ebu Bekri? Sa bën ky lëret lirë për hir të Zotit? Nga i fitoi Ebu Bekri? Në dynja pra i fitoi. Omerin se përmendëse, ka qenë një orë për pasuri, po kush ka qenë mbas Omerit? I treti në këtë ummet kush vjen? Osmani. Osmani ka pas pasuri që i Zotit disa shumë ka pas, radiallahu ta'ala. I erdi karvani me 100 vetë të mbushura me mall në vitin e Zis dhe i transferoi nga këtu, nga pazari tek profeti alayhis salam. Kështu që dynjaja nuk është asgjë e keqe, po varet se si ti pozicionohesh me dynjan. Nëse e përdor dynjan për të hyp, e ke fitu. Nëse të hyp dynjaja, s'ke për ta ngrit kokën as në këtë botë as në ahiret. Pra varet se si njeriu e menaxhon dynjan. A e menaxhon ai dynjan apo ka fitu dynjaja ta menaxhoj? Për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, ai njeriu që e bën ahiretin synimin e tij, Zoti i Madh do t'ia vëj pasunin, do ta mbushë me pasuni, pra pasuni shpirtërore. Dhe dynjaja do t'i vijë në nështruar dhe e poshtruar. Dhe ai njeriu që bën synimin e tij kryesor dynjan, vafnia do t'i vijë të mballë. Pra ky njeriu do të ngopet kurrë. Dhe nuk do t'i vijë për dynjas vetëm sa çark është shkruar për të. Por çfarë ndodh me këtë njeri? Thot, do të hallakatet në luginat e dynjas, e Zoti ston me atë ditë se në cilën lugin të saj shkatrohet. Përvarë të se si e bën një, sepse nëse një fiton në halal, burimin e pasurisë ka të pastër, halal, shpenzimin e ka të korrekt, nuk bën haram, kur shpenzon, edhe grumbullon, shumë mirë halal i qohë, i zekatin e jep, shumë mirë, në i rast, në i loj situatë, ku duhet me nivu, nimu dhe kontribu, nimon dhe kontribon. Alhamdulillah. Letë ketë me miliona dhe me miliarda dhe me biliarda. Më mirë të ketë një ish i jep zekatin e jep sadaka, së sa të ketë një i cili i shpenzon për të shkatru popujt dhe njerëzimin. Kështu që nuk është se ka në një alergji ndaj dynjas apo pasurimit me këtë botë. Gjithë problemi është kur njeriu nuk di ta menaxhoj mirë. Atëherë kur njeriu nuk din, nuk don me ia ditë se si fitohet. Atëherë kur njeriu, domethënë, jepet dhe krijon tek ajo varësi e si pasoj në emër të saj don dhe urren, në emër të saj pëlqen dhe nuk pëlqen, në emër të saj afron edhe largon. Atëherë është bërë problem dynjaja. Atëherë kur dynjaja bëhet sebeb që mos më pa halal dhe haram, atëherë kur dynjaja bëhet sebeb
që njeriu neglizhoj detyrat që i ka vënë Zoti për veten e tij, për familjen e tij. Atëherë është problem dynjaja, ama nëse njeriu është korrekt në jetën e tij, me Zotin e tij, e fiton halal, e harxhon dhe e shpenzon ashtu siç duhet, vallai dynjaja është mirësia më e madhe që i jep Allahu njeriu në jetën e kësaj bote. Pasunimi me këtë botë është gjëja më e mirë. Pse? Kur ti je korrekt, s'ka problem. Kur ti ke probleme me korrektesën, atëherë dynjaja kthehet në sprovë.